Gyo burpam. Ebe simmöten. Aua. Ja, ja. Gyo pali shau. Smedhët vesht asë një sen. Hëq, ama pi hëq. A, do t'a thejrë plakën se kështu nuk shkon. Plako, hapre talim për jashtë isha laj kujtohat nose stafësha i mo burrin, se do pastrovo burri ka me 2-3 dit pa pastrovo. Hapre plak talim stafësha i mo... Aneve plakat shkuim po, që po orë në uzja ku shkuim? Nje do përtejsim shumë. Sa kimi në kreve që kur t'i kujtohat isha la nonsës e djetë e mshaj o burri se kësho nuk shkon, oj plako. Oni me plako. Mirë të bërtej, si një të bëmi të nervozu, shumë të bëmi të nervozu. A merë vesh, mos harro. Oni me plako. Hajt tali. Nëmë, nëmë plako në jetëm. Sekundë të bëjtë. Nama njetëllën mo, plako, nama njetëllën mo! Ondo të më zërë! Nama njetëllën, oj plak, bre, nama bre njetëllën! Ondo të më zërë! Oj, nama bre njetëllën mo, nama njetëllën! Nama njetëllën mo, plako, nama njetëllën mo! Ondo të më zërë! Nama njetëllën, oj plak, bre, nama bre njetëllën! Nama njetëllën mo, plako, nama njetëllën mo! Ondo të më zërë! Nama njetëllën, oj plak, bre, nama bre njetëllën! Kështë se nusja mi, nusja, nusja! Që luëmi e rëmofshën e plotë, Ramazonin tërë gush ma nane, a gushit me kjo shifësio është i zbeklis të i buësme. Ta më nama. Shkemi dhe agavavu. O, nuseve. Po pëse zi? Po, zi e mi brenuse se o burri pa pastrohu ka 2-3 ditë brenusje papës. E në kajnë gjeni cili tam shëja? Po, si, kjo thot nama ma unë jetëllën, unë thom nama ma unë, nesë unë merëm i vesh. O, që që unë edhe për ne mora si. Po, bre, nëse ti e menqme. E, që, shifon të ajtë të dëftuaj. Vira është e gjatë, ziva. E gjatë? Në mora të ajtë të dëziheni, një ditë do të amëshej shtej, një ditë kjo. Pra, jo se vërte e gjaku të duj, sa të kemi ndëj salë mrenda. O, në dëshkuaj këto në kom shej. Këna sotejca, tja kërkujen e një njetën, të msheni bashkë të furë, të qeshë, ishtë sa me, në morat nërvejre, në taj ondë mshen, dhe vera është të gjatë, një ditë, njënë një mërë asë foretë, bu një. A një të mshej, ma. Të mshej. A, bre, plakë, bre. O, gjenë, në onë, bre. A, plakë, bre.